أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Mualimi i njohur nga Tetova, Mullah Mahmud Efendi Aslani, shpërblet si mualimi më i suksesshëm në nivel botëror nga Mbretëria Arabisë Saudite. Mullah Mahmud Efendi Aslani, ky pishtar i dijes dhe ekspert i nxjerrjes së hafizëve, edhe sot e kësaj dite vazhdon të mbajë kurs për leximin e Kuranit për të gjitha grup moshat. Mullah Mahmud Efendi Aslani aktualisht është mualimi më i njohur dhe më aktiv në mbar trojet etnike shqiptare dhe më gjerë. Me punën e tij vetmohuese, ka arritur sukses të jashtëzakonshëm në mësimin e Kuranit fëmijëve. Ato më kanë ndarau, a gjithë se i kumë sotë, sotë të virë, që është anë. E më kanë grishë, a gjithë. Po që larët a gjithë që janë më të mdhjetë në shtetet arabe. Mreti ishte? A princi mreti? Ato organizata e atë në që larëve, a gjithë. Mullah Mahmudi tashmë i ka bërë mbi 20 vjetë punë si mualim në xhamin e Pashës, ku gjendet edhe sot e kësaj dite. Merit e ti e veçant është ajo që Mullah Mahmud Efendi Aslani dhe i mësot kanë zirë mbi 150 hafiz, ku një numër i madhi tyre aktualisht ushtrojnë detyra fetare në Tetov, Kosovë, Bosnjë, Turqi, Gjermani, Zvicër, Danimark e tjera. Ka 45 vjetë, 46 që përnën këta, pa da, sa më të fimi ka dalë, pa po zë ka dalë një një qërë pasajet, më një qërë pasajet. A përmi qërë ka ndarë, sa më mija ka ndarë? Me 11 Ramazan, organizata botërore për nxënjen e Kuranit në mend dhe për lezimin e Kuranit me seli në Gjide, në Arabinë Saudite, për çdo vit ajo organizon shpallin e personaliteteve islame lidhur me Kuranit. Për shembull, zgjedh mualimin më të mirë në nivel botëror, zgjedh edhe Sheikhul Qurra, i thonë, personin i cili e njeh më mirë leximin e Kuranit, edhe në të gjitha kiraetet, mënyrat e leximit, po ashtu zgjedh edhe shkollën më aktive, e cila ka të bëjë me mësimin e Kuranit dhe me nxënjen e Kuranit në mend. Ndër ata të cilët u zgjodhën prej Maqedonie, normal dhe më thonë, në nivel botëror, Hoxha u zgjodhë si mësuesi apo mualimi më i suksesshëm në nivel botëror. Krahas kësaj, i ka mësua dhe mësimin e Kuranit, leximin e Kuranit, më thonë me mira kanë arri numri atyre që ka mësu para Hoxhës, po ashtu edhe mësim besimin. Më thonë, e gjithë kjo punë, ka që madhe, të dale për një personit, ata habiteshin, edhe prandaj, më thonë, u zgjodhë edhe si mualim.